partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhjet parlamentare të Qershorit kanë hapur me qindra qendra elektorale, duke synuar të tërheqin sa më shumë të rinj për të shtuar entuziazmin e fushatës dhe për t'i dhënë votuesve informacionet e nevojshme mbi qendrën dhe mënyrën e votimit. Korrespondenti ynë Pëllumb Sulo ishte në dy prej këtyre qendrave në qytetin e Shkodrës, ku bie në sy mbështetja që të rinj po japin forcave kryesore politike dhe pranimi për herë të parë në këtë qytet i simboleve të kundërshtarëve politik. Të ndjekim reportazhin e përgatitur prej tij. Në një nga rrugët qendrore të qytetit të Shkodrës, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë hapur ditët e fundit dy qendra elektorale rinore si pjesë e fushatës së tyre elektorale. Qendrat ndodhen përballë njëra tjetrës, por në anë të kundërta të rrugës, që gjallërohet në çdo orë të ditës dhe mbrëmjes nga entuziazmi i të rive që shpeshherë vijnë në garë për t'ia kaluar njëri tjetrit. Të dy qendrat elektorale rinore kanë tërhequr vëmendjen e qytetarëve, pasi për herë të parë gjatë 22 viteve të pluralizmit politik, në Shkodër shihen pranë njëri tjetrit flamujt dhe simbolet elektorale të partive politike kundërshtare të njëra tjetrës. Elisa Reqi, një pedagoge e informatikës, është një nga aktivistët e shumta të qendrës elektorale rinore të Partisë Demokratike. Ajo thotë se qendra shërben edhe për të informuar qytetarët mbi arritjet e Partisë Demokratike. Për më tepër, kjo zonë është një zonë e cilën mbledhen të gjithë rinia demokratike. Kemi një numër të konsiderueshëm rinish që parapëlqejnë më vullnetin e tyre të vinë dhe të jenë mbështetës e Partisë Demokratike. Pavarësisht kësaj, kjo qendër, përderisa është dhe e ofruar nga Partia Demokratike, për ato qytetarë që janë të interesuar të marrin informacion për arritjet që Partia Demokratike ka bërë deri këto vite, ne i ofrojmë një broshurë së bashku me ndryshimet dhe premtimet e mbajtura. Të rinjtë e qendrës rinore të Partisë Demokratike punojnë edhe për të ardhur në ndihmë votuesve me informacione rreth qendrës ku ato do të votojnë me 23 qershor. Kjo është një ndër qendrat që Partia Demokratike ka vënë në dispozicion të qytetarëve të Shkodrës. Në këtë qendër të gjithë qytetarët shkodranë mund të vinë dhe të informohen rreth zonës ku ato mund të votojnë. Ne jemi të lidhur me një databazë në cilën përmban të gjitha emrat të gjithë qytetarëve të Shkodrës, respektivisht me zonat e tyre të votimit. Ndërkohë edhe në qendrën elektorale të Partisë Socialiste mblidhen shumë të rinj, anëtarë dhe simpatizantë të kësaj force politike. Përveç entuziazmit që ata sjellin, sipas juristit Denis Cungeli, të rinj ndihmojnë qytetarët me informacione të vlefshme rreth mënyrës dhe vendit të tyre të votimit. Paraqiten mjaft persona çdo ditë, mjaft qytetar rreth 30-40 veta në ditë, të cilët shprehin çdo herë problematikat e tyre në marrëdhënie me listat e zgjedhësve. Fillojnë nga spostimet e emrave. Pra, nga qendra votimit ku ato banojnë, janë spostuar në një qendër tjetër votimi ku ato duhet votojnë. Kjo krijon natyrisht kaos, krijon problematika, krijon pengesë për persona që mund të jenë edhe në moshë të thyer për të shkuar dhe për të votuar, pra për të ushtruar drejtën e tyre kushtetuese. Të angazhuar në verifikimin e listave të zgjedhësve, Cungeli thotë se janë vërejtur mjaft probleme që mund të ndikojnë drejt për së drejti në procesin e votimit të 23 qershorit. Në këtë moment e që po flasim, kemi rreth 13.000, më tepër se 13.000 votues të cilat janë pa adresë. Kemi qendra ku, si pas censusit që ne kemi bërë, verifikimeve që ne kemi bërë, rezultojnë rreth 400 votues, ndërkohë që në lista kanë 1.100 votues. Gjatë 22 viteve të fundit, në Shkodër, fushatat elektorale janë shoqëruar me tensione të larta politike, ndryshe nga ecuria e gjertanishme e kësaj fushate, pa tensione të dukshme, karakterizuar nga entuziazmi i të rive, si dhe pranimi i simboleve të kundërshtarëve politik. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumb Sulo.